në një nga rrugicat. Nga efektivët konstatohet që banorët e lagjes ishin mbledhur në mes të rrugës dhe luanin volejboll, ndërsa kishin vendosur edhe rrjet. Ata largohen nga policia. Çfarë e ka lut? Tani u fshehet gjithë, po dikush e ka vu këtë rrjetën. Dikush e ka vu këtë rrjetën. Po ne bëjmë për çdo masë ditës, s'po do meja sa është ashtu problem. Me heq. Edhe mos vetë ta konstatuam si masë dite. Ka zonin për banesa, ju lutem. Kalonin për banesa. Merre fëmin, lutem.